Radio 3. Dobro, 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 d
to ty dziś umawiać, że to jest na czole. Sabe, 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 s
Vitet, po nes do taroj. Vitet, e shkollën dhe
tjera do të shkojnë. Do të kemi prandë të tjera miqe dhe sot. Por sot dhe shkot, së ti harojnë. Për jetë me buku shkollore, do të kemi gjithmonë emocion. Mos i harojnë të kujtime, që mbanë jetë ajo. Për jetë me buku shkollore, do të kemi gjithmonë emocion. Mos i harojnë të kujtime, që mbanë jetë ajo. Ahí está.
tim završio? Bando Costa. Kad ste mi počeli u gol, pa na jod ja puna. Pandeli Čači. Kiriako Mastiko. Sento Tuna. Rola Kasa. Rosa Babadina. Repat Kaseli. Stavri Rossi, Spiro Dajko, Suzana Irsi, Šaban Deviši, Šaban, și Rostin Vega, nu se ne pentru că s-au să-mi miri, că coleg, jo, ka duar të shoh janë se më shumë tani. Po ha. Ka një mirë. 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 Vera Ciara, Vasil Cano, Vasilica Bravo, Zoi Zafuli, Damira Ciara, Vasilica Ciara, Vajani Ciraco, Vaškim Skandeli, Vasa, Vekim Kardashi, Că ne sa mici. Anastasie Sari. E da nu mona. Ești smur, ești smur. Nu mona, nu se vede. Nu mona, nu se vede. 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 Nu se ka lezet dhe një klas bas 50 vjetësh. Unë vazhdoj akoma jam mësim të shkolla DEA, vetëm në matur, 4 orë mësim dhe këtë, dhe ndjem të jetë emocionuar sot. Vetëm kam një vrejtje për ju. Do të kështë bërë disa herë këtë takim. 20, 30, 20, 50. Disa matura e kam bërë. Të pakte 20-20. Të pakte 20-20. Ta mi u qëlloj qdo 5 vjet, sepse tiroj, se vojnë tiroj. Ka njëmë si bukur, në orë në mësimi të ta vazhdoj vajtjeni. Nuk besoj se e të shpikur sot, e? Jo, ma njërë të qërë. Kemi përsërit. Kemi bërë e freskët, kujtime tona, dhe në gjithë mund një mësuse që me gjithë mund të ka shpirë një qefë. Si shumë nga ata të korit. Du të shmarë në realizmë. Keni kene mërë gëllushme dhe duham forë. Po, me shë shpirë, du të shpirë. Kjo shpirë, du të shpirë, du të shpirë. Unë kam kaluar disa matura sepse kam qenë në të shkollë dhe shkolla tjetër. Por kemi qenë nga më të mrekullueshmit. Me kënaqësi nga të ju kam ndjekur me shumë dëshirë. Dhe në mos gaboj, Kosta Bardër në një ditë se ka ndohur me keqë, në komunikuar, i thash bërë u si fityrë të mbajnë mëmë. Po, të të mësi e mërë, nuk po prezentua dreqi, po më pa ndrojt e mërë. Ja më rëdhë shumë e putani, nuk ja bërë e mira e keqë. Gjithmonë keqë në mishë. Përshëndetit dashur mësues, përshëndetit dashur shoqe dhe shokë, mirë se keni ardhur në këtë 50 vjetor të shkollës sonë të dashur. Matura jonë sot ka ditë lindje. Ndaj kemi ardhur këtu pranë shkollës në mallin e një njeriu të përzënd, gëzuar 50 vjetorin matur e 7 vjetor. Shkolla jonë ka lindur një ditë vjeshte,
po më fytyrën dhe në sytë e saj nuk pati kur dhe e prënsira, por ka shkëqyrë busqesha dhe dritla prambjavë. Nuk ka si të ndodhë në ndryshe kur në diltare dhe pamë dhe kësaj shkërë shkërëherin për herë, visë që e ëndra është të ndiritu vërdinatë. Nuk i vranësuar kur sërdan, astinë e provore, astinë e funtore, për nëbysët qëqërore, drilë sistemi. Shkolla jo me dashur që ndronë madhështore në zemër në këti qyteti kërëgjëtar, buzdeti të jonë dhe sot të hapu portat dhe në ka pritur ne në zëmësit e maturës 74 që ullën dikur në bangët e saj. Mësu si kanë të rogë barë, zemër barë. Por gjatë viteve edhe qytetarët arsir dashës dhe në zëmësit e fidanishës e sot në demokratikë. Edhe ta shokë dhe shokë që janë da, një pesët cilëve në pamusit për që në fizikisht këtu, janë në mendje dhe në zemërën tonë, pra neshë, të festuar së bashku 50 ditorin e maturës. Nuk është një fest e thjesht, po festa e dituris e përparimit dhe së ardhmes. Se drita e dituris për para do në shpjerë, thoshtë e rinjë në zirë. Dhe gjithë sot kemi mamë, kemi gëzim, kemi nostalgji në syrë, dhe mendje vrafton në rrugë të largë të kitit. Nafton një zite, nafton një zite dashur, dhe zëmër në Aleksia jo zite ke parë në mira dhe fitë. Se cili ka diçka për të kujtuar, ka diçka për të reguar. Ne do të kemi mundësi sot të rinë dhe që malëmi me njërë tjetër. Mosha 62 vjeçare e gjimnazit e Santa Simi është relativisht e shkurtër për një institucion pedagogik dhe kulturor. Por duke vënë bilancin e viteve, regjistron arritje kolosale që mund të kenë zili dhe institucionet arsimore më të vjetra dhe më me emën në vendin tonë. Nga bandës e kësaj shkolle dhe në mënyrë të veçanë nga Brezil, ka dalë personalitetet që kanë shkëlqyer në të gjitha fushat e jetës shoqërore, letrare, shkencore, artistike, ekonomike dhe politike. Ndaj jemi kaq krenarë për shkollën tonë që latësohet këtu në qendër të qytetit, duke vështruar horizontet dhe ka përse të krenohet. Mburet me ditë e saj nxënës, por edhe arsimtarë që janë kurorë dhe disë. Dhe një nga kurorat më të ndritura janë ata ditë që me kontributin e tyre e kanë çuar lart temën e kësaj shkolle në të gjitha aktivitetet dhe pjesëmarrjet në rang kombëtar. Janë mësuesit tanë të palohur dhe devotshëm që si kopshtarë të mirë, ditën të mbjellën farë me dijes, të mësuesit të humanizmit të zemrës. Sot matura jonë ka ditëlindjen, mbush 50 vjetë, dhe s'do të kemë hundi të tekë, se një vatër e zjarë të dijes dhe kulturës që njohë epokët në dritura lartë dijes i gjimnazit, pasan të asimi, nuk mund të ketë të tekë, por veç lartësim monumental në shkallarë djelorë të dijes dhe të dritësim të menës. Ishim zëmës në moshën të bukurin orë, kur njitim dhe zbristim shkallarë të qytetit dhe dhe shkollës për të ardhë këtu në të bakë. Sot jemi babalarë, nëna, gjyshër dhe gjyshër. Nuk e kuptonim dikur se sa me fat ishim që unë eshim në bandë dhe kse shkollë, sot me emë dhe ndërruan gjithë dhe. Kur morë rrugët e jetës, duke gjithu shkallët e vitere, e kuptuam dritër dhe malështime më të tëtë të stokë. Me ishim Hasan Pasimës, krenarë të emër, që nga ka shëgjëruar ku të ku kemi shkuar dhe studruar. Sot, përveç se ullën gjdo vit në pangat e saj, në devocion, zënsit dhe tjeta moshave, ullën edhe prezat e ishin zënsit, si ne, plot ma në dit, si në vitën e partë të shkopës. Në këtë dit feste, ja më të rralla për njëtë një dit, zemra jonë në rehë si në vitën e partë të saj. Êshtë momenti të kujtojmë shokët dhe shokët që janë darë nga jetë, si Dihonis Panajoti, Roza Qako, Sofika Gjenerali, Nësim Kaqupi, Jani Drashu. Mësusit tam të dashu, Aneko Përndafili, Katina Nika, Anton Beka, Ndërëtimi Qelari, Luan Ahmeti, Kosta Dako, Spiro Koqa, Hasan Hado, Baki Bab. Juftoj të ndërëm të njëmë të tështë. I pëhërvohet për ti. Dhe në mundë të njërë hurimi, gëzuar 50 vjetorin matura jo. Festosh të lindjen gjithë njërë. Ashtë i matën mbrëmjen e maturës. Mbrëmjen, më kujtojë, mbrëmjen e maturës e kemi bërë të... Bistrica. Të Bistrica dhe jërë bërë e këtë njësë pasë. Njëra. Pa të kësish kemë nuk kemi në një fotografi, të kishim një fotografi atje, dhe unë shumë pak i majmën nga, majmën nga mbrëmje e madonës, se ajo ndanë dy jetë, ndanë, matura ndanë një pjesë të jetës me një pjesë të jetës tjetër. Por, mirë dhe kishim një fotografi edhe këshu, sepse
Tani, kur gjithë këto vite, atëherë ishim një reju të rinjë dhe ne ishim shumë të rinjë dhe kishim shumë kështu, do me thënë, angazhim në këtë. Por në mbrëmjën e maturës kishte edhe këpeshën dhe disa kështu. Edhe bëjmë në gjuhë në epsilon delta, epsilon e pozitiv, dhe unë merja si numëra në të vegjil atëre një vjeta, një qinta, një vjeta, një milion, një mita, të nda është mollë një mitë, jesë marë që pjesë. Do me thënë, një mitë i kjecarë, mi po më në dhjenë atë i thënë për shdo epsilon pozitiv, do me thënë, sa do, po duhet të theksoja këtë, sa do i vogër qofë, për shdo epsilon pozitiv, sa do i vogër, e theksoja atë, dhe më mbrapa e kam mërgulluar atë, dhe kam trajtuar, konceptin e limitit, Të nderuar shoqe dhe shok të Dionisit, ka kaluar kohë nga telefonata e të nderuarit Vangel Agora, që më njoftoi dhe më ftoi në 50 në përvjetorin e 50 të maturës tuaj, për të ardhur në këtë çast që jam ulur për t'ju falënderuar në emër të familjes Panajotit. Kam kaluar si një prim gjithë jetën e shkurtër të vllajit tonë, sakrificat e tia për t'u shkolluar. A i zbriti në Sarandë nga Malçani i Largët me ëndrën për të bërë njeri i arsimuar, një profesionist i zoti në specialitetin që do të zgjipte. Aty mi disjush gjeti ngrotësin tuaj. Ju e mbajtë afër dhe në momentet e më të vështira të ulljes së nënës së ti. Aty gjeti një stat mësueshës që munduan dhe edukuan jo vetëm një nxënës të mirë në mësime, por dhe një njeri të vlefshëm për shoqërinë. Me gjithë se nuk ishte në natyrën e ti, a i nga tregonte ne, vëllezërve të ti, për të dashurin të duajnës që ja bënde shpirtin më të butë dhe ne në eshte ju falënderoni. Zoti e dhe Shqipran dhe a i shkroj shkojlat. Kanë kaluar 39 vite nga ikja fizike ti, por a i ka qenë gjithmonë pranesh. Sot shoh se a i ka qëndruar edhe pranjush. Edhe në të përvjetor, a i nga lartë feston me ju. Në pamundësi për të ardhur aty për arsye shëndetësore, ju falënderojmë për ftesën dhe urojmë që festën ta kaloni sa më gëzueshëm. Është tradita më e bukur e gjimnazit Hasan Tasim. Paçi vetëm gëzime në familje tuaja. Me respekt në emër të familjeve Panajoti, Vrimitar Panajoti. Bravo, ju të bëj një falënderim. Natyrisht, e në përshkojnë të gjithë ata që ndonë se këtë qëllë këtë. Ne ju kemi kërkuar dhe fakin një... Po me shumë dashuri, e ti e ti. Po unë të shëtë falenderojnë Andor Argjirë, se nuk ka bërë vaki në Shqipëri, po theve dhe në botë, që të shkruaj shohën për shohët. Dhe Andor Argjirë ka shkruaj një liber për Dionis Panajotit. Ky është një akt i rrallë që duhet falenderuar edhe duhet të... Bravo! Shkollore, do t'kemi gjithmon emocion. Onë si aroni këto kujtime që mba jeta jo. Të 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 të
studentës e tjera në shkollë. Aktor, kam punuar në kohë të gjatë si aktor dhe regjisor në estradë, kam bërë edhe specializim pasur në Zekatë në Rumani. Tani, aktivitetin artistik, pjesa më e madhe e di, se është të një këtë forur, jam e martuar me Natashën, që pjesa më e madhe e njëtë, edhe e ekonomiste, e lartë, me dy fëmi, një vajzë të martuar në Francë, baruar sociologi, psikologi në Afin, djallë është i mesin teknik, është në igumenisë martuar dhe i në greqimit të një i djallë vajzë, unë sot jam pensionist si gjithë qëve. Gjithë qëve. Jeta. A kështë do që një të mërë? A një e papin? Kam i martuar me dy fëmi, gruan e kam ekonomiste, të si gali, vajzën e kam të madhen si puna ime avokate, kompanija usiliare të nguar që të jam vetë, vajzën e vogën mjekë në Orlandi vetë, ka punuar si prokuror, jurist, edhe avokat, vazhdoj e koma. Ka bërë pas universitar në Amerikë dhe në Finland. Sot vazhdoj si veteran dhe fushën e botë në avokatisë. Ka i kështë në Barova Gjule Tërsi, para 50 vjetëve, punova 11 vjetë mësuse këtu në gjimnasë Gjule Tërsis, në 91-ën ika në Greqi. Punova një 4 vjetë në një kompani dhe pastaj kam larë vetëm të nxere të psi, deri vitën e soqa. Jam e martuar, kam 2 fëmi, jetoj në Greqi, kam 4 nipë, e mbesa, jam në Sarandë. Për para se shtasë për vetën, tesha të them diçka për kaluar, për jetën tonë 50 vjetë më parë. Zakonisht, kur njeri u pyetet, po të pesha pas në kohë që asë gjedi dhe kështë bërë, a i për të qëndruar besnik, jetës ti, fatit ti, zgjedhjeve që ka për një jetë, thot, do kësha bërë që një të gjëra. Unë e gjykoj pak ndryshe në lidhje me të kaluar, në them që shumë gjëra do të kësha bërë më ndryshe. Jo se kam bërë zgjedhje të gabuara, zgjedhje kam bërë shumë të mira, por në lidhje me kohën që kemi jetuar bashkë, të doja për shumë që të kisha shprehur një mënyrë më të madhe për mësuesit tanë. Ne jetojmë një shoqëri, jetojmë një familje dhe nuk e kemi si traditë, si zakon që të themi faleminderit, të shprehim mirënjohjen me falënderim. Ndryshe jashtë, për shembull, fjala thank you është bërë, ka që zakonshme sa është bërë si përshëndetje ose si mirënjohje kur ndahesh me dikë. Prandaj, gjej rastin sot që të shpreh edhe një herë mirënjohjen e madhe mësuesve tanë, të cilët na formuan mbi baza të shëndoshme, na dhanë gjithçka dhe na bën që të jemi këta që jemi sot. Njëkohësisht, kujtoj shumë ngjarje të kësaj qeterie të mirë që kemi pasur bashkë. Kemi ndarë bukën kur kemi bërë punën prodhuese me njëri tjetrin. Hanim një çak me njëri tjetrin kur Amir dhe Uria ne çuna. Kemi pirë ujë nga shishit e njëri tjetrit kur ikëm në Zvicër ose nga kanale ose nga ana tjetër. Kush kishte një çik në tjetër ruaj në çik. Ja ndjar e ndjera mi niqi e bën të mira ato festë. Ai gjej mundor. Ndanim pra, edhe nuk mbanim, në shikonim shumë njëri tjetër, ne donim njëri tjetër. Vetë me shëgjërin e klasës kam shumë, gjithashtu shumë gjera që mund të kësha për ndryshe. Mund të kësha mësuar më shumë nga shok që kishin, për shumë nga qavi mund të kësha mësuar shumë gjithë nga racionaliteti i ti, nga mendimi i ti, nga retik që diskutonte në grupë shokës. Nga realiteti i Lulka Qupit, që ishte aqë i afrë dhe aqë i dashur, po këshu nga shoqëri bërja, e shokët tjere si Shkëqimi, Agimi, Agroni, pa i përmëndë të gjithë, kemë qënë një brez që donim shumë njëri tjetërin. Kemi qënë të gjithë në zënës, paka shumë me diferencët vogla. Edhe nuk do të përmëndë në zënës të mire, në zënës të dobët të këshu, se ne kemi qënë si punë atyre kokoshkave, që kanë të njëtën temperaturë pjekje,
kanë të njëjtën bën në të njëjtin ambient. Dhe ne të njëjtat kishim, të njëjtat kushte kishim para shkollës. Kishim të njëjtin mësues, kishim të njëjtin lëmë, kishim të njëjtën informacion të gjithë. Mirë, po dikush ka kokoshka të përcet më shpejt, dikush përcet më shumë. Jeta është e gjatë. Kështu për secilin nga ne, dikush arrin diçka më përpara, dikush arrin më vonë dhe të gjithë kemi arritje në jetën tonë. Jam shumë happy me këtë, jam shumë i lumtur që gjithkush me ne ka arritur të bëj diçka mirë. Unë ju uroj gjithë jetë gjatë të lumtur, mësuesve tanë shumë mirënjohje. Për sa i përket vendestimit dy fesh kurt, unë jetoj në Kanada për 23 vitesh, më përpara kam punuar si përkthyes i gjermanishtes, pastaj kur ndodhi ndryshimet e nga kam punuar në një fondacion zviceran, kompani zviceran në më temi, pastaj vazhdova me projektet e GTZ-s për shkollat në zviceran, pastaj jam lërguar në Kanada, kam dy vajza, të martuara, kam fëmi, jetojnë mirë. Panë në gjimnazë gjithëm atë vërosin, dashurin, dhe përarsia nga më të ndryshme që ne shkuam dheri tek matura. Më pas, unë jam këthirë kam jetuar në fshatë dheri të 90, pas videre 90, jam këthirë në qytetën e Sarandës dhe ushtoj kam një biznes timi privat, me cili vazhdoj dhe të punoj akoma pavarësis moshës. Me këta që jam këtu takohem i shpesh, kam dy djemë, një të madhin e kam në Itali, punon inxinjer bëtimi sa t'i këtë studiore në marruar, tjetër e kam këtë financirë, punon në këtë sistemi bakar, më kam të dy, njëri dy djemë, tjetër i ka një vajzë, nuk kam shakë të dhe. Është kënajsi njërë të ljudiveni, takohemi dhe uroj të takohemi sa më shpesh, qoftë në qëllë të basi që jemi, po qoftë edhe takohemi njëri tjetër edhe të këtë e se, prapë. Qëmallë? Qëmallë? Në gjimnazë e këtu të më dojë një bursa për dërtisë, për motorologi. Në 77 në Barovë, më caktuam pasaj në një zonë për është fshati Koqitanë, kësë kalove shumë mirë për janë 8 vjetë. Në mursi. Pasi u hapë, ku fitë të drua ajo, shkova në Greqinë në Fetushin. Kam bërë por vëtën dryshme atje. Vete që të bëja ndërëtime të bësha dentistët, bësha dentistëme, së të këllo. Lancier kam përnuar, ndërëtim kam përnuar, domate, vete sa në shdu. Më në fund, me përpjeket e mija të më dha, pas të tre vjetës pora, në vëta diploma në mija. Dhe mjese të që si se u gjurë, ja dhe mjese, ne, vore piro që ishim ne vati, Sobni, tiri, fleta, ato të të njështë këtë. Ato e dilin të mesuam? Ato e dilin të mesuam? Ora, fjallor të prishë, të njëtë, dhe sa e tash me suksesi. Arroba, kam apur klinikën ti me dentare, në fillim e hapa në Dhafni, të në kam në Europë. Dole në pension me të drejtën e punës, edhe si pensionist, edhe punoj, sa të kem pëqin, sa të ishën bëjnë njërë, edhe të njërë në këtina të jatë. Ashtë të fillon, kamar e rështë, s'ka në mele, e farës, kam të koca, nga njëra më përpysh i putur, dhe shtatë dhe, ajo më dha jetë, më dha shmjetë. Ajo më shtoj jetë dhe edhe një zetë jetë dhe atë, gjë me e bukër, knasja me e një. Gëzëm dhe unë drejtë jeni mirë shumë të tjetë. Edhe mundë si të po të rojmë, ako me edhe një djetë vjeqarë të festojmë, ose 5 vjeqarë. 5 vjeqarë. O pale, o të vejmë pjede është, cilë është pacient i kundi që ke parë në ta që? Asi, i kundi, i kundi, i kundi, i kundi, i kundi, i kundi, i kundi. Stavrozi kundi, stavrozi, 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 stavrozi,
Nuk ka qep kodhe, kur ishte në dhe atjena. Se, o, qikë, se shki prio. Me të një tje, unë kur i qepe, da, kur i qepe. Kur i dorin bursa për dentist, se qare këta ma bajti, nuk e sarë këtu, mo ma ka thënë. Nuk e kur i qepe, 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 nuk e Kokë bi ja shumë shumë kokë sinjë edhe kemi kemi të vështirë me çfarë me çfarë me me pani kemi mbaruar bash edhe vazhdojmë atje në Athinë të jemi bash mund në një lagje më larg e po është aq doktori mirë sa që gjithë familja e miniset rreth një orë me kështu me urban dhe vetë atje te pani për të bërë punësh i shkëlqishëm. Bravo. Pasi na gjorti gazin në shrogar në përmetje, në nëva të të gjak dhe në vetë, pasa i këm si gjithë në tjerë që kuat në Greqi, u nëva 17 vjetë, u këtheva kam bërë një mini hotel që vokë lëti, jetoj në zërë bukë, kam një qona, i kam në Tiranë të dy, njëri është moderator televizion, tjetëri është Berberi Vipa, që e të këtu në Shqipëri, kam një mbes, pres dhe i tjetër, këto janë, kënajsi e madhe që më bërguam dhe uroj gjithë dhe shëtetë e marësi. Bajan e Qiraku, kam një respekt të veçantë për mësuset e shkollës Hasan Tahsini, në përgjithësi për mësus Gjorgjin, mësus Nikonikën, qësër Mirandën, që dhe në rrugë që në atakojnë, në përshëndesin, në përkrajnë dhe në përshëtesin. Unë e kam barua shkollën natën, por respektin që kam pas të mësus dhe më lanë dhe jeti unë e barova dhe natën, nuk i haroj sa të jem gjatë. E kam bërsh që nuk barova shkollën e latë, për që shte ekonomike, që që biografie, jam pezulluar nga shkollën e latë. Nuk më kanë dhëndë drejtë dhe studimit. Jam martuar, kam tre fëmi, dy vajza dhe një djallë, ata janë të martuar dy janë në Kurbet dhe një janë këtu. Unë s'kam lëviz nga Shqipëria, vetëm kam atë për arsye shëndetësore, por një emocion dhe një respekt të veçantë që takojmë shokët në basë 50 vjetëve dhe mësusët, nuk kam më ku të vejë. Dhe për shpenzime që kanë bërë, sa do që ne jemi në punë të gjithë dhe kemi pension, edhe ne duhet të investojmë pak për shpenzime që kanë bërë mësusat për neve. Dhe ju uroj të gjithë mësusave dhe shokve dhe shokjeve këtu të kenë një djatësi më të gjatë dhe jo 10 vjetë, po dhe për 5 vjetë të tjera të takohemi. Ju urojmë shëndet dhe ditë të mjera. Ju lutem qëtësi. Pashti, kërësore të gjithë është ndjenja, dëshuria dhe respekti për njërë tjetën. Me precizore të dhemë që ne kemi qënë barbarë, ta mamë se një grupë të fëmishë që në kështë bërë një në nëjë babë. Unë, më që marrova shkollë gjimnazin, marrova gjerë mekanike, edhe fillova të punë në minjerë që mi gurit bëgjes, në tokë, prej 10 vjetësh. Pastaj, si që ishte sisteme atërë, kuadrën që punoshe mirë, pa misi më morë në qënë të rëkini jashme, ku në jetë përdojnë. Pastaj për arsio të tradicionë për të dhurë qërgullime, kam në rritë në vizda në Amerikë. Kam, realisht kam dy djemë, një njëpë dhe një besë, pa të vjetës më bagronë, në e që më ndjerë vështirë. Edhe, më da të dhëmi, si shokë miqë dhe të kashu, dhe e to jetën me parametra cilësore, sepse familje solide. Vite ka duar, por i mërtova prapë me një person kjo të dy familje të njëshik, dhe farmeshtet grosë, më latë dy fëmijët mirë, me këtë gronës dytë, jam bërë, se mishin e thonjë, dhe më thënë, nuk krasojt gronë e parë me dytur, po krasojt dy situata, të shëndosha dhe janë i kjetë, i lumëtur dhe kjetë.
përsepër të aktivitetit, falenderim shumë të madhë për ata që kanë kontribuar. Edhe për ata që s'kanë kontribuar, është një gjë që ka shumë gjëra që njeriu më tepër i banë brenda se sa i shpresh. Ne jemi të barabartë, qofshim të lumtur të gjithë. Për shokët që mungojnë, është një dhime e madhe, sepse ne faktikisht jemi këtu. Po me gjitha të tjerë urojmë që besimtarët të familjes të kenë gëzime, shëndet e mbarësi të rjetër. Për mësuesit, pavarësisht, se disa janë lidera dhe faktikisht njerëzit diferencohen. Por i fusë gjithë një këllë, falimderit, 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 që ofshin të ndërruar dhe me minjoj për kujdesin prinderor që në rritë rizikuar me parametrat cilësorë. Për shokët këtu, dhe po të vërë gjithë. Shokët e shokët, por e një shokët. Për shokët e shokët, po. E Agroni ka pas kufrë kja të tërë. Ka marruar për inqenier biolog nafta. Jo, jo. Unë kam varuar për inxinjer biolog nafte dhe nga viti 1979 dhe deri në 2022 kam qenë në sistemin e naftës në industrinë e naftës në Shqipëri. Kam punuar dhe aktualisht kam 2 vjetë në pension. Atër nesër ta diskutojmë. Jam i martuar, kam 2 vajza dhe 3 nipa. Zojmë që jemi pakurë dhe të mbjetë dhe një përsëri sa në shtetë. E para është këmë kësia e madhe që shifëm i mbasë 50 vjetës. Shojmë shokë të klasës, shokë të bandës, dito në ndonim, shokë mësusa dhe minë, mësusa dhe mirën. Të me kështi e pa... Më ka shpresh, do. Qëpo e kërë kërë? Kam vitë basë në barimit të maturës, punova si elektromekanik dhe ndërmarje në ujrave, edhe në kone transicionit i ka në Greki, të ndë një pak kohë, një 50 vjetë, edhe pëse në të sëmira më koshtë e Grekë. Punova 10 vjetë këtu edhe vajza ime vendosi të vazhdo në Universitetin në Angli, vajta me tërë për support, edhe thash do rriti 3 vjetë, po kalua 20 vjetë dhe nuk po këtë e në prahë. Jam martuar me Vojsalën, kam 2 vajza, një madhja kam baruar psikologi në Angli, e vogla kam baruar international business and management. Janë në poset mira, kam të dyja nga 2 fëmi, kam 4 familjëmeri, 4 njëtër. Basku këteva nga Grekia punova 10 vjetë këtu në Saran prapë, si elektricist, por kur vajta në Angli, vazhdova zanatin tim, por e pashkë kujtoja se isha elektricist i mirë, por apje industria elektrike ishte shumë braba, që jo fota sërbimeve, ka marrë kualifikime shumë të larta për industrin elektrike si elektricist, edhe ta një jam në pension. Ti e shëndete i e. Në paun të një të shëndete i e. Në paun të një të shëndete i e. Në paun. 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 Uroj gjithë në shokëve dhe shokëve të jenë mirë me shëndetë të kemë dukëturin në familjet e tjene. Në paun. Në paun. Ne djemë të fshatit në përgjithësit dhe vinim me këmbe dhe vazhdonim gjimnazin në Saran. E ndjenim vete një qikë më inferior, por nuk e kemi ndjera të rasizmi, po të themë thonjza, asë nga mësuesi, asë nga sërëtarë. Po mund të themë, Zamira Qaba nuk është shtu, nuk më të gjonë, por atërë kur bëheshin deshjet e futbolit, familjet e këtyre kishin
televizor. Angela Gora, për shembull, që babai i dilte jashtë, Zamira Çavla, Ilija, më gëdi dhe këta. Më ka propozuar disa herë që të vetë në shpikit që kërë sportën. Unë isha i tupë shumë edhe nuk veja, veja të vangjeri. Që ishë më shokë edhe më mishë. Unë kam barua për historie geografi, po më tepër më par kam barua, kam punuar në arsim, dhe më tepër në pushtetin vendore. Që në moshën 30 vjeqë, atëre me profesor Piron, a i ka këtë kryetari i këshivit të qytetit Sarandës, dhe unë kryetari i këshivit bashkuar të në Vurmët. Kam dy fëmije dhe unë si gjithë tjerë. Vajza kam baruar për filologi në Kapodoshtriakon në Athin. Gjalli kam baruar për ekonomi evropiane dhe ndërkomtare. Dhe do të bëjë edhe një humor, si i themi neve në greqisht. Shtonojmë një qikë dashi, se kemi 30 sa vjetë që flasim greqisht, më përpara kishin 30 vjetë që flasim shqipë. Kur bënim zbore dhe kur bënim aksione, ishim më të lidhë. A gjimë u qëfarin dhe lartë, unë rria poshtë. Në për zbore... Të kam shumë zbore gjilë, që të një rria lartë. Të kam shumë të më që të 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 të. Të kam trajtuar mirë atë e pëjshë. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Bashkim Rumani, bënim ato parakalimet me zbore dhe në Berlin. Dhe Bashkim Rumani kishte një qik nga trupi, ishte qik më imët nga netë të tjere. Edhe atë pushkën që kishtë, nuk e më bandë dhe do të mirë. Edhe do të temi një për shumorë të shimë për... Po të temi në targë të mojë, të temi në targë, se... Jo, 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 koqëshendi... A i të pinë prezentimin... I thoshtë, nuk flasë prapo. Romano, gjeshe pushka. Dri shkuadrati, se përse, edhe me nga smonë, Kur ishim në aksion, një feshim më mirë me njëri tjetëri. Së mundu themë, me zanau, me lega loshin me këto, si vlezre, si motre. Jam shumë i gëzuar, dhe unë, këta dini, kisha një dasën, shumë të afrë, bashkëllak u tim, Marton dhe Vajzën, edhe preferova që të vikë të takoj shokët e mi këtu. Bravo! Të nderuar, Piro, Gjorgji, të flasë ne, më mësusit të tërë, por unë, do pësinti me do të themë. Atere ishim të vegjil dhe nuk shprejshim. Po të opsimë të madhe e kam pasur për në Susa Mirë. Kushdo nga ne që është sot këtu, si në vëndim dje ka në shokjeri, edhe këtu në punë, ku do që jemi, e kemi falë për para, falë për mësusve, edhe gjitha ambjendit, ku e meritur, se në që nuk do kishim edhe 5 fjallë të toshë. Jam shumë i gëzuar që e vë sotë këtu, ku njofa, desha të takosha me të gjithë njërës dhe me gjithë se shumë njërës që desha të takoja akoma, më munguar. Dhe për të shqetsojnë. Nëjës, jam i martuar me Violetën, kam tre fëmi, jam e kom të mirë. Jepon në razër. Shumë. Kënë shëndetë. Shëndetë në kërë. Kënë gjithë gjatë. Shëndetë. Në shëndetë. Në shëndetë. Në shëndetë. Në shëndetë. Në shëndetë. Ja, më gjëshëu me rëgjim nga Boshi, bashkë në Shëtanë. Pas gjimnazit e ushtarë, punon 5-5 vjetë me Marin Luftarake. Mantej në 97 ka në Greqi. Ti është emigrant në Greqi, do të kuptoj zonja një vetë se sa e vështirë është të jetoshe. Me gjithë atë, me jato në pa, ka punuar taksirin bashkë me atë shokën në Vasilë, a i është kretari taksirë. Dhe kam tre fëmi, dhe vazhë e indianë, të rritu në punë në tyre. Kam me një mbesë, kjo është jetë ajo, tani jemi në pension, dhe është të fëndëroj gjithë ata që bëndë këtë organizim, ka që mire të bukur, ja kishtë të gjithë nevojshë më këtë takim, gjithashtu edhe mësusë të tamë, Kjena Gjorgji, Mira, Piro Doptoni, Vanjel Qakulli, e të tjerë. Të shë të vërojtë gjithë dhe shëndetë dhe nuk të familje të të kisi. Jam Besnik Bedaj, kushtë të mjesë, masë edhe në një mëndërë. I martuar me dy fëmi, një djale kam ekonomist në port, në vajzën e kam ingjënjerën në dërkimi në Piran. Me mbarim në gjimnazit, filloha punë në pak,
mekanik, ekonomist, pasaj nga 10 vjet, 12 vjet në komitetin e partisë, shef financë administrative. Me prishjen e sistemit, punova si në profesionin, si ta temi tani si biznes. Biznes si të në qimë, po hajde. Edhe vazhdoj e koma. Ndonë se jam pensionist, Sarandë nuk e kam trafuar një dit, edhe gëzojmë për shokët dhe shokje që kanarë tu, edhe për shëndeti dhe për ata që s'kanarë, edhe juroj një të mirë për shëndetë në zinë faqë nga të mirë. Të dashur motëra dhe vëlezër, të maturës 74, nuk eshte letë të flasësh para jush, është knajsi, nderë, privilegjë, por dhe përgjegjësi. Kemi të bëjmë me do si doktë, sa më tepër që kemi dhe mësuesitarë. Se cili nga ne që jemi këtu, kemi atë pjesën që ju përgjigjëm ftesës. Por, për të qëndë si qërëtë e të vërtetë, për mua, një njoja me sinqert, ose më mishë të themë, korora e lavdis për këtë, u takon organizatorve të këti takimi jubilar. Me bandën në krye, dhe jo më kotë, por ishën ata që na ftuan, na mlodhen, na gëzuan, na lumëturuan. Për më tepër, si me magji, na oqën barën e pleqërisë që mbajnë në ndi supe, se deshni po, na zunit. Pasë gjeshtë besaj. E, që ati dhe. A në shumë në një shumë është këpunë. Dhe u jemi minjohës. Mu bëzë dëmra malë, kur pash edhe mësusi tanë këtu të pranishëm. Jemi pjesë e pandarë, përbëjmë një binom të vetëm me mësuesit, në mënyrë të natyrshme, jo të sforcuar edhe të sajuar. Por, unë doja thoshe edhe një dy gjera në ashtu për mësuesit tanë të nderuar. Në fundë, ne jemi produkti tyre, intelektual, sigur. Në thoni, po që se e zgjasu në lëf. Ska që dhe e lëf dhe e zgjasu në tjerë. Dy pjallë shkurt. Po. Shkurt dhare. Të nderuar mësuesi, ju keni hyrë në memorien tonë me një pesar të tërë vlera shëralla. Po, unë do kujtoj këtu vetëm dy, shkurt. E parë, me profesionalizmin e spikat, me përvojën e pasur, me komunikimin brillant që kishim, ata e këthemi mësimin në ashtë. Për fatë keshë, në nëse tre dekada e gjusëm sa kam povenë. Kjo super vlerë e arsimit shqiptarë dhe ndofta, jo ndofta, po dhe ati botërorë. Për fatë keshë ka unë. Uroj me shpirë që gjimnazin ynë të mos këtë degraduar aqë keshë, sa të pakten të mos vazhdoj të prodhoj analfabet funksionar me deftes lirimi gjimnazi, apo për të prodhuar kandidat për universitet, për student, me diplom studenti, diplom universitet, është për të arru këtë. Këtu do të bëja më falni,
e ndjen fakti, jo. Pas atje në kaq do flas. U siguroj. Doja të veçoja ashtu nga pedagogët që kanë qenë edhe si elita e mësuesisë gjimnazit, që bënë edhe diferencën e të tjerët, që më të avancuar, që më kujtoj këtu mësuesin Gjorgji Vasili, Vasil Partali, Kajir Zemeli, Miranda Birjanin, Vasilika Gjusin, e shumë të tjerë. Ishtë edhe nga ta që sot nuk janë nga, po edhe një omash të mafë për ta, edhe unë glesim të shumë të mirë në të mirë. Momente jetë shumë emocionu se jetojmë, shkojmë prapa në kohë, kujtojmë gjërat shumë të bukura. Unë do të shpreh falënderim rrëth parë për shokët tanë tjerë dhe nga lartë, do të sakrificë të madhe, Ilia, Gjini, si shoqimi. Vjemi kërnarë që shokët tanë u bashkuam dhe u rigjetëm. Kjo shkollë në arriti, kjo është shpia jo në dytë. Këtu mësuam vlerat, këtu mësuam qërdia, që është dashuria për shokët, dhe respekti për njëri tjetërin. Këtë fjallë për vete, unë pasi mbarova inxhinierin, bëra jetë kantieri. Përfundimisht erdha në Saran, si pasioni për të bërë biznes, e kështu fushuar shpejt për disa arsye. Detyrat e lëna nga Mira, nga mësuesi Mira, nga mësuesi Gjorgji, po marrë që mu të nga thosh se koha dhe apsira janë relative, e shumë ajtë të rritë e... Ashtu janë. Për neve... Ashtu një shojnë do. Për mua edhe Dionisit, këto vetës i detyra të pas gjithura. E thoshim, si ka mundësi, këto pjutje në shëgjeroni dhe në universitet. Ta po është më shpeshe, thoshim, si ka mundësi që koha të jetë relative, po marrë një shumë dhe... Ushtimi jonë ishte shumë i cekët, literatura ishte shumë e cekët, detrimisht këto mbetët si detyrat me kjo agimin e fanderoj me kjo përmëndi Dionisin e paruar dhe mbetët si detyrat pas gjithura kur do vimë momenti që të kuptojmë dhe nëse që shkenca, që është filozofia, që janë këto konceptet basë në cilë atuj shumë bukur në trajtonin mësusit, por nësë si kuptonin, e vërdeta. Edhe në një moment saktuar e sodi koha që në të shtata nga refuzoj të bënim biznes, edhe nga kryoj mundësit të mereshim dhe me këto ullumtimet e qudisme për atë kohë. Edhe duke s'jëndë bërvite nërko kujtime dhe bukura me Dionis Panajotin, që për mua ka kjeni talenti veçanë, se duke jetuar e në universitet edhe pa tjetër në gjimnazë, a ishte një personi veçanë, dhe me dhe edhe pa tjetër duhet të kushtojë diçka dhe njeri. Edhe unë e djeva dhe tyrë të shkuat diçka për ndërë të ti. Konceptet të tila si fejt, filozofi, shkendës, neve nuk kuptonim ato. Me gjithë përpjeket e vardushme të mësusave, neve përsërit në angelën si të tyra të pas gjithur ato. Dhe mua më dha mundësia në basë në dhe shtatës e mora pak me të njërë. Edhe bëtova janë të libra dhe në ndërë të cilët është edhe kjo. Bërësi për të njërë, bërësi e veçanë të ndodhe me të tukë. Ja Vasil Mikulli, kam baruar në qire e naftës, punova 13 vjetë në teren, 13 vjetë në biro e projektime.
bashkë me Zotin Filip aty. Edhe me një kështë. Dhe të rova përveja nga ekipë një asuje shumë të rëndë, për cilën nuk s'ka nevojtë. Shumë veta e ditë. Punova në taksi, 30 ditë, e një obrikin sa asë e një tjetër. Dhe kur apo për e të marë Facebookun, e para që më doli si figur dhe i bëra like, ishte Mira Briani. Kam një vajzë, kam baruar doktoratën për mjekësim për genetikë, bëti diplomën master dhe profesor, sot është të martuar, është me një ekipë që mire me transplantacion organës, njerës, edhe i kosisë dhe jetë në mësim e universitetin e kipës, është të martuar në kipës, ka një djale një vajzë, që ku në shikojmë cilë vetë bëzime. Tani si u gëllëm dhe këtu. Ne u gëllëm ishim i grupë shokës të pëjnë i kafe, vë të të qakë matë e të. Pap, që shkër të shokë, vëllë do pëjnë i takim të në. Bangua, Stavri, Una, Filipi, edhe hajde të pësëtojmë, se kërën kena i bëri profesor Mira që duhet ishim për para 20 vjetë, se para 20 vjetës. Me gjithë atë, ato ditëm dhe qëtë matë. Tashi, historia ime është që kam pasur fakultetin ekonomik, punova si ekonomiste për 21 vjet në Shqipëri, në Profarma, në Tiranë. Jam të martuar, kam dy fëmijë, vajzë dhe djalë. Në vitin 1999 fitova votarin amerikane dhe lëvizën për në Amerikë. Prej vitit 1999 jetojmë në Boston. Këtu punova në një kompani sigurasione shëndetësore për 23 vjetë në dekën e financës. Para një viti dola në pension. Jam gjyshe një djali dhe tani po mërë me rikjen e tia. Bravo Paskali! Bravo Paskali, bravo! Shikoj duatë të shofi tani. Përshëndetje, në këtë ditë të bukur, në këtë fest të bukur, të 50 vjetorit të maturës 74, në këte eveniment kaq të bukur, më vjen keq që nuk jam dhe unë atje bashkë me ju ta festoj. Dhe mendova të bëj një video të vogël, që t'ju shikoj dhe të më shikoni. Asa keq që s'jam atje. Dua të kaloni bukur, të qeshni, të gëzoni, të kërceni edhe për mua. U bën kaq vjetë që nuk jemi parë me një pjesë shumë të madhe të shokve, të shoqeve, të profesorve, të qytetarëve tanë. Unë të shpëndavë në përdirët e jetës, në frontet të ndryshme, si brënda dhe jashtetit, si qytetarët të denjë dhe të këti shteti, po dhe në vëndet që emigruam. Unë ndodhem në Athinë prej 3 vjetësh, edhe shpresoj që së shpeti të këthehen, po këtë radhë e humbalojën. Dhe të doja të filoja me një homazh për profesorët, për drejtorët e parë, Vasil Partali, Bardhil Gjama. Respekt, homazh. Gjithashtu, profesorët që janë darë nga jeta, Kosta Lako, Luan Ahmeti, Spiro Koqa, edhe harojmë do një të na fali, gjithashtu në zënsit, shoko tanë të vitit 74, Sofika Generali, Roza Qako, Jani Drazho, Lulzim Kaqupi, Dionis Panajoti,
E kisha shok bange, sa keq. Maxi Mërkuri, qofshin të paharuar, e kuftofshin gjithmonë për të mirë. Kisha gjithashtu dëshirë, të isha atje, kam shumë emocion, dua të më kuptoni, se kam kaluar në mendje gjithë këto gjëra, gjithë këto vite, ka ndodhur shumë gjëra në jetën tona. Megjithatë, dashuria për njëri tjetrin nuk ka munguar. Ishim të paktën klasa jonë një klasë e lidhur, e dashur, të dashur me njëri tjetrin, kuptoheshim, dhe sot kur takohemi, si motra e vëllezër, sa mirë. Desha të falenderoj gjithë stafin pedagogik, të gjimnazit Hasan Tasini, vitet që kemi qenë ne, që na kanë ndihmuar, na kanë edukuar, na mësuan si të bëhemi qytetarë të ndershëm, njerëz të mirë, të devotshëm, dhe të kudo gjendur. Ju faleminderit, profesor. Desha të falenderoj profesor Gjorgji Vasilin për këtë punë kolosale që unë e kam parë vetëm në video që më dërgoj Vangjela Gora, që është bërë në muzeun e Sarandës, të shkollës. Ju jam mirënjohëse, profesor. Të rroni, të keni shëndet, dhe Zoti t'ju japë fuqi, të jepni gjithçka për atë shkollë. Ju falenderoj nga zemra. Pas 50 vjetësh, do kujtoj momentin më kritik të jetës time, duke dhënë provimin e matematikës me gojë, në 35 minuta, Greta Doroqe të përgjigjit. Më thotë profesor Gjoqi pëse të ditoj. Ke një ora koma e ca. I thash jam gati. Përfundimisht, u përgjigja. Zbrita poshtë, në zërit të kjarë se dhja që për qështë biografie nuk do të shkoj universitet. Në maja ka një latë verandës jashtë në dorë, më pa profesori zbriti poshtë. Këshila ti më lëkutoj 50 vjetë në jetën e jetën time. Ti, Gjorgo, më tha, nuk ta kam frikën në jetë. Dhe më përkefoj. Falenderit, profesor, për gjithë jetë. Të gjithë kanë amaj tonë, jam në shkollat mira, në punët mira, më mirë të ne. Ale për kanë amaj një dojnë të gjithë. Më parë dhe nuk, nga kjo puna ka të më bëjnë dhe mua pushtetje, të gjithë kanë amaj. Ti një të bidur që i një gjithë të brekundushëm. Dhe unë personalisht, për të akoj me një shodje, dhe të mirë me njësi. Basin shkëputin e të ka qenë zënësi im. Andon e arkiri ku shëtë disa herë, dhe ako shqip më shpesh. Ne ato që një, ka qenë zënësi im. Nuk i kemi ide që a kënajsi e në efe në susbe, fakti që kemi patur breza si ju, ka që të brekundushëm. Dhe ta unë një bëzë zëmra man, që juve kemi trashguar këto vlera, të përmi tuaj i familje të. Atere, por tani do ndjekim një fragment dokumentari. Është në nderin e një institucioni shkollor që veprimtaria e ti mësimore, shkencore, shoqërore, sportive dhe kulturore në vite tjetë grumbulluar, arkivuar e pasqyruar në stendat e një muzeu. Një nga këto institucione, i spikatur në rang kombëtar, jo vetëm për rezultatet mësimore, por edhe për konceptimin dhe ndërtimin e një muzeu, është edhe shkolla e mesme përgjithshme Hasan Tasini në qytetin e Sarandës, të cilës po i kushtojmë këtë dokumentar
tituluar Mbresa nga stendat e një muzeu. Ndodhemi në oborin e shkollës, një obor i cili ashtu si për çdo ish nxënës mësues edhe për mua, sa herë që ndodhem këtu, më sjell kujtime, mbresa dhe emocione të shumta. Një obor që gumëzhin nga zërat e Hasan Tasinës. Po ngjitë shkallët, duke ju drejtuar muzeut që ndodhet në katin e dytë, ku kemi lënë një takim me profesor Gjorgji Vasilin për realizimin e dokumentarit për muzeun. Profesori vjen shpesh në këtë muze për të sillë diçka me vlerë që ai siguron nëpërmjet bashkëpunimit të vazhdueshëm që ka me ish nxënësit dhe mësuesit kudo ku ata ndodhen. Fillimisht, a mund të na thoni diçka në lidhje me konceptimin dhe hapat e para të punës për ndërtimin e muzeut? Ky muze zëfill në vitin 1980 në kuadrin e përgatitjeve për 20 vjetorin e çeljes së shkollës. U bë një manifestim i madh dhe ndërmjet atyre veprimtarive që u zhvilluan ishte edhe ngritja e një muzeu që të pasironte rrugën 20 vjeçare të kësaj shkolle. Ky muze u inaugurua më 28 nëntor të vitit 1980. Pas festimit të 50 vjetorit, në arshivën e shkollës janë depozituar mjaft ngjarje të rëndësishme. Ndërto do të përmendim titullin Kalors i Urdhrit të Flamurit dhe Urdhrin në Infrashi i Art. Kanë qenë periodike fitoret në Olimpiada, rezultatet e lartat në provimet e pjekurisë konkretizuar me marrjen e prizmit të art, rikonstruksioni shkollës në vitin 2019, rindërtimi i bibliotekës së shkollës, kthimi i saj në qendër komunitare, ndërtimi klasave digitale në kimi, biologji, gjuhët e huaja, të cilat ndikuan dukshëm në orët mësimore 90 minutëshe. Gjithë kjo punë kolosale në vite dhe ky transformim, rinovim dhe pasurim është bërë me mbështetjen e ish nxënësve, mësuesve, biznesmenëve të qytetit dhe qytetarëve mësimdashës të Sarandës që asnjëherë nuk nguruan të ofrojnë ndihmën e tyre financiare. Në emër të gjithë ish nxënësve dhe mësuesve të kësaj shkolle dhe tonin, i falenderojmë nga zemra për këtë kontribut. Rrugëtimi ynë në pasqyrimin e këtij muzeu nuk do të përfundonte pa u ndalur në këtë libër për shtypjesh, ku ish nxënësit e mësues, qytetar e vizitor të profesioneve të ndryshme dhe personalitete të pushtetit lokal dhe qendror kanë shprehur mendimet, vlerësimet dhe konsideratat e tyre për këtë muze, ku gëlon historia 64 vjeçare e këtij simboli të qytetit tonë dhe kjo fal punës së dy profesorëve të nderuar të këtij gjimnazi, Gjorgji Vasili dhe Vasil Partali, që gjithë jetën e tyre e lidhen me këtë shkollë. Ata gëzojnë sot dhe përgjithmonë mirënjohjen dhe respektin e mirë nxënësve, prindërve dhe qytetarëve të Sarandës për kontributin e dhënë. Muzeu i Shkollës së Mesme Hasan Tasini është pasuri intelektuale dhe shpirtërore. Ai dëshmon historinë e shkollës me materialin dokumentar, me organizimin, me paraqitjen estetike. Muzeu është mbres lënës dhe befasues. Është befasues sepse në një kohë dhe një realitet shoqëror të përgjithshëm, ku shumë institucione kulturore u shkatruan ose u braktisën në rënim të plotë, disa pak intelektual nga Saranda të përkushtuar ndaj arsimit dhe kulturës, na treguan se edhe ne dim ta çmojmë dhe ta ruajmë traditën dhe identitetin tonë. Unë mendoj se rrallë mund ta gjesh në Republikën e Shqipërisë.
Muzeu më pëlqeu për shumë arsye. Pastrimi ishte më së i plotë. Muzeu i shkollës mendoj se do të jetë i papërsëritshëm. E para gjë që unë di është një mall i madh. Këto stenda, këto fotografi, këto gjitha që pam këtu, ne na sillin pikërisht historinë. Sa hira tek dera e këtij muzeu unë u befasova. Për mua ky muze është jo vetëm një muze i pasur në mënyrë të jashtëzakonshme, por njëkohësisht është një muze bashkohor. Ky është unikal në Shqipëri. Unë nuk besoj se mund të ketë në Shqipëri një shkollë, të ketë një muze dhe kaq shumë të pasqyruar aktivitetet e kësaj shkolle. Të këta dy autorë i kanë dhënë qytetit Sarandës një aset shumë të madh dhe kanë marrë në thonjza shupat. Një muze me materiale të boshme, të trajtuara me kujdes dhe dimshori, me vlera edukative dhe historike, i rrallë në llojin e vetë në Shqipëri, por dhe në disa vende me arsim dhe kulturë signifikative. Një vepër e cila është krijuar dhe përpunuar me aq mall për vite dhe kohë që kaloi, ajsa e bëjnë atë një vepër për ta pasur zili dhe bëjnë një shkollë për nxënësit që vinë. Dhe aty ata do të gjejnë me plot kuptimin e fjalës shprehjen jemi krenar që jemi Hasanta Sinaj. Këtu në një ambient kaq të vogël mund të rish me orë të tëra dhe nuk ngopesh, sepse jo thjesht janë vendosur me gjërat, por ka një informacion të bollshëm, por edhe nga kushdo i cili ka kontribuar nga për t'i dhënë një ndihmës më shumë zhvillimit të këtij muzeu që në fakt është e kaluar rajonin, që në fakt është e kaluar ama për të parë të ardhmen, për të parë zhvillimin e mëtejshëm, është për të përshëndetur edhe për të përgëzuar. Dhe me këto përshtypje, vlerësime e konsideratat, po e përfundojmë dokumentarin duke uruar që ky muze të mirë mbahet e pasurohet në vazhdimësi për të shërbyer formimit dhe edukimit të brezave që do të vinë. Pse jo të shërbej edhe si një aset turistik për vizitorët e shumë të vendas dhe të huaj që janë të pranishëm gjatë verës në qytetin ton të bukur. Thank you.
Thank you.
Paradite kaluam momente shumë të zhura, momente të veçanta, momente mallit, dashurie, nostalgjie. Pra momente që do të ngelen të pashlyrën në kujtesën tonë. Në këtë mbrëmje nuk ka protokoll. Këtu secili mund të çojë një moment, marrë mikrofonin, të shprehë mendimin, konsideratën, vlerësimin, urrimin. Por ajo që unë do të sugjeroj edhe që është kënaqësi për të gjithë, se cili nga ne mund të ketë momente të bukura të jetës në gjimnaz. Episode të bukura, me disë shokëve, në marrëdhënie me mësuesin, në orën e mësimit, në stabilitet ushtarake, në aksion, pra kemi gjëra të bukura, domethënë nga ajo jetë. Pra, të jemi të çliruar, unë ju uroj të gjithëve gëzuar. Edhe njëherë do të dëshiroja të falenderoja mësuesit tanë, jo vetëm ata që ishin, po dhe ata që kanë munguar, mësues e mirën që është këtu, mësues Gjorgjin, edhe për faktin që ka qenë pranë me gjatë gjithë kësaj kohe, edhe më ka ndihmuar me sugjerimet, mendimet e tija për mënyrën se si ta organizojmë këtë mbrëmje. Njëkohësisht do të falenderoj anëtarët e komisionit, që kanë punuar jashtëzakonisht mirë për organizimin e kësaj feste, duke filluar që nga një kryetari, Agimi, prokurori, avokati. Vazhdojmë pastaj te Vasil Nikulin, Filip Ekonomidi, Fotaqi, Ilia, po, që kanë punuar kontinentin Amerikës me njoftime. Dhe të gjithë juve ju falenderoj që jeni pjesëmarrës në këtë mbrëmje. Do të falenderoj edhe njëherë, ata shokë të cilët kontribuan nga financiare në realizimin e këti event, që nga Koçi Danga, që nga Bashkimi Rumani, Spiro Gajko, edhe të tjerë. Faleminderit, gëzuar dhe kalofshi sa më mirë. Gëzuar! Andej, se kap video, andej, përni kësuar me njërë tjetër. Ajde. A më njërë tjetë kësuar, tjetë mira. Këtë mira.
Yeah.
nga shkolla mbalon, por ne nuk ndava kalon. Ndaj tjetër se zove një ban, se lida shore zove ke, ndava nga shkolla mbalon, por ne nuk ndava kalon. Ndaj tjetër se zove një ban, se lida shore zove ke, Sarandjot, Toma Gjoni, një kolegu im, me cilin kam punuar vitet e ta. E të prezitim? Po, aji në vitet, në fund të vitet e gjashtë, të kompozuar një këmë që quhet Gjimnazisti. Kuptohet, ka patur një person real që vetëm unë e mira i dim, nuk e dini juve, si për kë, por me këtë këngë ai si thuash u këndon gjithë gjimnazistë. Gjithë gjimnazistë. Dakor? Ne do ta këndojmë. Sport, me art, me mësime, po e po. Në lidhje me sportin, ne kemi pasur në maturën tonë notar të përfaqësonin ekipin e Butrinit, por dhe korment në rang kombëtar. Si Ilia Peçi, Natasha Sami, Agron Ahmeti, në sportin e futbolit, futbolist si Kiriako Martiko, Anastas Qesari, Stavri Roshi, Agim Muqo, që kanë përfajsuar ekipin në futbol. Pra, kjo në lidhje me sport. Por, edhe në fushën e artit, ne kemi pas
shokë të cilët kanë përfaqësuar kuptohet gjimnazin Hasan Tahsin. Po, edhe Shkëlqim Bega në futboll po janë, halo, po, këtë drejt. Vitet 70 kanë qenë vitet të cilat kanë lënë mbresat e jashtëzakonshme tek ne. Ishin vite ku ne për herë të parë pam televizion. Pra ajo kutia magjike në bëri shumë të interesuar mbas televizion. Kuptohet që Radio Televizioni Shqiptar atëherë kishte shumë pak emisione edhe orë të reduktuara, por ne duke qenë këtu buzë deri dhe përballë kurfuzit, shikonim shumë kanalin grek, edhe kanalet italiane, por ato më rrallë sepse në verë kur temperaturat ngrihen vetëm atëherë shikonim. Por kanalet greke shikonim. Shikonim futboll, kampionatin anglez, kampionatin grek. Shikonim filmat ndryshme. Dhe ajo moshë ishte një moshë e cila na tërishte shumë televizion. Po shikonim edhe programe muzikore. Dhe atëre programet muzikore ishin të tilla që na tërishnin shumë. Në qoftë se mbani mend, ishte Nikterinia Athina nga Jefqeria. Pra emisione ku ne muzikore, ku ne pam për herë të parë këngëtarët e mëdhenj grek, që deri atëre ne i dëgjonim vetëm në radio. Bile, po them edhe një holësi të atyre viteve, që dëgjonim Sheurazit e Flazhirit, dëgjonim radio, edhe bënim një konkurs për këngën greke, se kush do të gjende sa të fillonte muzika me njerë, do të thonë introdukti ose nota dhe para, të përcaktonim kompozitorin edhe këngëtarin. Isha unë, ishte Tasu, ishte Çako, ishte Çavi, ishte Agimi, ishte Shkëlqimi, se dhe ai me një vesh shumë të mirë muzikor, do t'i që në një pjesën më të madhe na i merte Tasu. Tasu ishte i të mërshë, mi binde me njëherë në kokë, se kush ishte, që këngëtar ishte, dhe cila, dhe kush ishte kompozitor. Por, unë sot do të marrë mundimin të këndoj një dy këngë greke, jo për të thënë që jam këngëtar, se mësë jam këngëtar, jam aktor, por për nostalgjit atyre viteve, ne këndonim atyre, këndonim në një rreth të ngushtë, këndonim në momente të tilla si ekskursione, aksione ose kur mbledheshim bashkë me çunën, por edhe me gocat, sepse dhe ato dëgjonin shumë muzikë. Edhe na dëgjonin dhe ne. Kështu që unë do filloj me këngën e parë të atyre viteve që besoj se ju e dini. Putha paj, putha paj. Një minutë, filloj. Buddha, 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 Budd
magistri più pandeloni, se ristine nasce verni ociognas, se ristine nasce ma se se vagoni, ci apopano nasce verni ciotugnas. Puta pai, puta pai, puta di, fai si sceglia maspaloso. Oh,
kafenen e preferuar nuk do të më shohin kamarierë dhe në përrugut ku kam ecur s'do të ndjehet kolla ime thar dhe lurë gjam të fryerë do qesh me erën Raft të libra dhe kërkom Aty i fse kur do t'je mu Në ndonjë fjalla, ndonjë shkroj Mjafton që librin pak t'a heqsh Dhe unë do t'zbres, do t'vi mas teje Ti si di kur me mal do qeshësh Si një blerim pas një rëkeje Dhe unë do t'vi Do vi mas teje, do vi Dhe unë do vi, do vi mas teje, do vi Efkaristopoli, grazie, falimderit Feruar, nuk do të më shohin më kamarje Dhe u të më gjanda në në veri Do të mjehet kolla i me thar Dhe kur në gjam të fryerëm, do qesh me erëm, da nga da. Kur të jesh, mërzi për shumë, në katë libra dhe kërkom, aty i fshe kur do t'je mund, në do një fjalla ndo një shkroj Mjafton që libri pak ta heq Dhe unë do zbrez do vi mas teje Ti një të gur me mal do qeshësh Si një blegrin pas një rëkeje Dhe unë do të vi, do të vi mas teje Do të vi Dhe unë do të vi, do të vi mas teje Thank you.
Happy birthday to you.